kemi akoma shumë rrugë për të bërë. Ke grua ti? Jo, nuk kam. Pse nuk e? Nuk dit, nuk kam. Ti e burë, ndajtëm. Pse pyet? Ashtu kot. E di qka? Pasha të natë këkërceje? Ti e buku. Unë të vras po e the edhe njerë. Ti më pa full frikën. Të gjithë juve më fusni frikën. Ishte si një luftë. Gjithë burat të kërkojnë. Për çfarë ke fjalë? Për luftën. A se keni menjë në gjithmonë aty? Pusho! Madhin të sot. Musum këthe nuk u vend. Unë do vdes në atë vend. Qëfar të bëj? Mos. Mos e thuj. Mos e mil në atë vend. Jo. Nuk mundëm. Pse? Unë jam për luft. Qëfar luft? Luft për lirin. Çfarë lirie? Ti flet për lirin dhe mua më qonë burg? Merë, është i imi. E vetë mja që më kam vetë.